Studentët të cilët futen për herë të parë në auditor në 17 tetor, po përzjedhin 10 preferencat e tyre për programet e studimit. Ndryshe nga vitet e kaluara dhe ndoshta për herë të parë, interesi për mjekësinë dhe juridikun ka rënë, duke ia lënë vendin e parë degës së inxhinierisë. Inxhinieri ka kaluar më të parë inxhinieria plus, në të gjithë degët inxhinierike plus teknologjinë e informacionit. Dhe ato kanë rreth 25.2% të preferencave të maturantëve në total. Në vend të dytë janë shkencat mjekësore dhe infermeria me rreth 23.8%. Dhe pastaj në rang të tretë janë themi programet ekonomike, shkencet ekonomike ku janë rreth 16%. Më tej drejtuesi i rrjetit akademik Arjan Xhelaj për Report Televizion tregon se maturantët që zgjedhin arsimin profesional 2 vjeçar janë më të pakët në numër këtë vit, por ka shumë aplikant me mesatare mbi 6.5. Gjithashtu edhe programet 2 vjeçare ndjehen në vendin e 5 në bazë kërkesës maturantëve me rreth 8.1%, por gjithsesi ngelen në trend për shkakun sepse mundësia e punësimit janë më të mira dhe më të shpejta. Ulja e mesatares për degët e mësuesisë dhe ofrimi i bursës për maturantët që kanë mesatare të mirë dhe zgjedhin një nga degët në rrezik mbylljeje ka rritur lehtë numrin e aplikantëve për të vazhduar studimet pranë Fakultetit të Edukimit dhe degëve të Universitetit Bujqësor. Mësuesia është stabil, ka një rritje të lehtë këtë vit, mbas është efekti i uljes mesatares hyrëse së paku për bachelorin. Mësuesi bujqësor është pak a shumë në ritmin që ka qenë dhe vitet e kaluara, ka një lidhje fare të lehtë në aplikime këtë vit, por si që thash ngelet për të parë në momentin kur fillon procesi regjistrimit. Më 31 gusht shpallën fituesit e raundit të parë të aplikimit për në universitet, i cili ka 7 faza 48 orëshe dhe regjistrimi nis më 2 shtator. Më pas procesi pasohet me 2 raundet të tjera në datat 22 deri në 24 shtator dhe raundi i tretë në 19 deri në 21 tetor.